Ka ra ty pasuli në krye? Ah, pasuli po pej në oltë të e gjujt, apo në Po. Katën e epër, apo në ajo, parku kun po di se s'ka pas të ditore, o do kemi shku akolla parku. Do thonë, na nuk kena kulturë Jo, të na nuk mjaftueshme. kemi kulturë të mjaftueshme, duhet me pas kulturë të mjaftueshme, me pastru ambientin na vetë, jemi na nejt, komuna jam me nejt, policia jam me nejt, po vetë na duhet me konë të vetëdijsum. Sa janë të vetëdijsum qytetarët për me rujt ambientin? Qytetarët me rujt ambientin që në asë të tru. Nuk kanë lidhje me atë punë, s'kanë kulturë, s'kanë apo ne i gjujnë për shesh, i gjujnë për lume, i gjujnë për edhe s'kanë vetëdijsi. Do me thonë mbeturinat janë gjithë Mbeturinat gjithkun, kur shkoj që të vjen tuk me po llapin, është vjen tuk apo ne prej mbeturinave prej. Absolut të kesh krejt i punë këto qytetarët. Atë ka ndodhë me herë për banesave me ra diçka, edhe me pa Po, të ka ra. ka bova killon, ka ro pasuli, a kumpiri, a qërba prej Seriozisht? katit, po, seriozisht. Tu janë në pra, ne u një konë banesët e nalta, shishën tjetër ka edhe u ra. Ka Cilën bo- ka lagje bo ki. zakonisht ka ndodhë kjo? Ma, ka bo në Podujevë, Po do jepë. po. E në Prishtinë? Në Prishtinë se më ka bo lazëm, këtu ta sheshi pas. Qysh ka ra ty pasuli në krye? Ah, pasuli po pej në oltë të e gjujt, apo në Po. katën e epër, apo në ajo, parku kun po di se s'ka pas të ditore, o do kemi shku akolla parku për mas banesave, që atër u konë rrugë dhe që më ka bo ki. Edhe shka bane ti? Kur gjë që me bo? Kur A gjë- thove, kur ho, do ho, kalë- edhe do buk me bledhe me ngjyrë. S'ke që vonë, ta që me bo. E kultura për pastrim mungon shumë, shumë mungon. Na veti bojmë kanalizimet, mbeturina të gjuhit, të ply plastike, të li, gjithë shafi. Edhe Do me shumë thonë kjo keq. ka ndodhë në Podujevë, në Podujevë i gjujnë për dritare, a? Kanë bo vaki, qashtu më ka bo vaki, apo ne tash, ajo... Po ka tash nuk diçka bon se mirë, tash- nëse ti tash me u nejt bo Podujevë, sheshe. po do ka me bo, Tash u bo sheshe, apo ne tash... Podujevë ko ka veni me bo, me ble bukën hazër edhe ku të vjevi që në Llapi gjynë. është merë me këshyrë në Podujevë. Llapi është merë me këshyrë, apo ne që është bo, pej mituria, vjen pej fshatra, pej kërpëmehi, pej anej, që sa vete ka përcen është merë me po. Të merë është. Merë me po, ndoshtë me shku e Komuna vizita në këshyrë. sa është e vetëdijsume ose çfarë hapa Komuna- merr në komuna, S'ka shteti. që me bo, duhet me marrë populli. Nuk o puna e komunës, komuna as policia nuk dhe për mas, po na duhet me pas kulturë, vetëdijsume, po na me konë ambienti i pastër, me konë rruga e pastër, lumejt e pastër, se ata krejt krejt për ne është. Vetëdijsia është e mangët e qytetarëve, E që kjo është. Po a ka sportat mjaftueshme të mbeturinave? Duhet të kohët mjaftueshme, po i marrin, një i thejnë, një i qërën në hekurane me i shit për atë, me qëllu të hekrit ja diçka, kështu me kas edhe s'kemi kulturë, as në mbeturi, as në për këtë nuk i mbajnë. Do me thonë, na nuk kena kulturë Jo, të na nuk mjaftueshme. kemi kulturë të mjaftueshme, duhet me pas kulturë të mjaftueshme, me pastru ambientin na vetë, jemi na nejt, komuna jam me nejt, policia jam me nejt, po vetë na duhet me konë të vetëdijsuam, me pas kulturë, me pas A e ke, njerëzi. a e ke lajmëru ti në i rast mi thonë që ka dalë se s'është jo, pse e ke hudh në tokë? A pas punësh me i thonë se thot këqyri punë tua, po nas po unë eca, nuk kemi edhe na, s'kemi atë, se kemi atë kulturë që me i thonë diçka dhe mu me. më ka ndodhë, unë e kam kap një ditë një djalë për dore dhe i kam thanë pse e hudhe në tokë, kap edhe që të mbeturin, edhe e ka kap Ajo, edhe po, e ka ajo, qenë. bën vaki, bën, ajo, po ato se kom provu se tu e po vetëdijsimin e popullit që na këtë thojmë këqyri ti punë tua, po mund ecë udhëstona, mundet me marrë edhe këtu konflikte, po na edhe gjithë këtu është më mirë. Okej, na lusmi prej këtij kandi, lusmi se të jenë Po, më të vetëdijsum po, qytetar, qytetar edhe kushdo që e sheh qytetar, Me mbërbojt vendin tonë, me mojt ambientin, me mojt sheshin, me mojt lumejt, me mojt. sepse këto janë tonat. Këto tonat janë, na të të jetojmë, të je kërkush atë me na hjek. Edhe i sholla vetëdijsohemi. Okej, faleminderit shumë që u nale, trujt Aj, Zoti, zoti, e na ju thojna qytetarëve, kujdes ku të shkoni në Podujevë, sepse merrni bukën me veti, sepse gjellnat na bin prej nalti, kështu që kujdes.